Qeveria amerikane pjesërisht e mbyllur pa asnjë shenjë se mund të hapet së shpejti. Nga rajoni i fundit sirian në kontrollin e Shtetit Islamik vazhdon largimi i civilëve. Në Pekin fillojnë bisedimet mes Shteteve të Bashkuara dhe Kinës për çështjen e tarifave tregtare. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Laura Konda. Në këtë emision mund të ndiqni. Në Tiranë studentët e universiteteve publike nuk ju kthyen sot auditorëve të tyre që i braktisën prej një muaji. Ata rifilluan protestat me kërkesa ekonomike duke thënë se vendimet e fundit të qeverisë nuk i plotësojnë kërkesat e tyre. Po në Shqipëri, Këshilli i Lartë i Prokurorisë hapi sot garën për anëtarët e Prokurorisë Speciale SPAK. Kjo prokurori që së bashku me gjykatën speciale do të ketë si objektiv luftën ndaj korrupsionit të zyrtarëve të lartë dhe ndaj krimit të organizuar. Në Kosovë, popullsia serbe kremton sot Krishtlindjen ortodokse, do të kemi një kronik me këtë temë. Qeveria amerikane është pjesërisht e mbyllur prej 17 ditësh pa asnjë shenjë se mund të hapet së shpejti. Presidenti Donald Trump kërkon me vendosmëri fonde për ndërtimin e mureve përgjatë kufirit me Meksikën, ndërsa ligjvënësit demokrat vazhdojnë të mos e përfillin kërkesën e tij. Ata po përgatisin projekt ligje për financimin e buxheteve të secilës agjenci qeveritare veç e veç. Në mbar Shtetet e Bashkuara, shumë operacione të qeverisë federale vazhdojnë të jenë të mbyllura ose punojnë me personel të reduktuar. Në Washington nuk duket asnjë shenjë se do të ketë një marrëveshje për t'i dhënë fund mbylljes. As presidenti Trump dhe as demokratët nuk lëshojnë pe. Nëse nuk gjejmë një zgjidhje, kjo do të vazhdojë për një kohë të gjatë. Në këtë pikë nuk do të ketë asnjë lëshim. Nuk do të bëjmë mur. Kushdo që ka ndonjë dyshim për këtë, ne nuk do të bëjmë mur. Presidenti Trump këmbgul se mbyllja do të vazhdojë derisa demokratët të ndryshojnë mendim. Ne do të ndërtojmë një mur ose një barierë. Bariera ose muri mund të jenë prej çeligu në vend të betonit, nëse kjo ndihmon. Është për sigurinë e vendit tonë. Bëhet fjalë për ndalimin e trafikantëve, të drogave. Pra duhet kemi një mur. Nuk kemi zgjedhje tjetër. Mesazhi i demokratëve ndaj presidentit është: mos prisni gjë nga ne. Muri midis vendeve është diçka e pamoralshme, është një mënyrë e vjetër e të menduarit, nuk është as eficiente si shpenzim. Javën e kaluar, demokratët përdorën shumicën e tyre të re në dhomën e përfaqësuesve për të kaluar një projekt ligj shpenzimesh që parashikonte rihapjen e qeverisë dhe financimin përkohësisht të sigurisë së kufirit, por jo një mur. Republikanët, të cilët kanë shumicën në Senat, refuzuan të votonin. Takimet e përsëritura midis udhëheqësve të Kongresit dhe Shtëpisë së Bardhë nuk e kanë zhbllokuar gjendjen. Ne duam të kthehemi në punë, kemi fatura për të paguar. Qindra mijëra punonjës të qeverisë po qëndrojnë në shtëpi ose punojnë pa pagesë. Disa kanë filluar të protestojnë. Deri tani kemi patur paratë e kursyeara, por nëse kjo vazhdon, kursimet do të mbarojnë. Presidenti Trump thotë se punojësit federal do t'i përshtaten situatës. Shumë nga ata njerëz që nuk po marrin pagë pajtohen 100% me atë që po bëj, tha ai. Anketa tregojnë se amerikanët fajsojnë më tepër presidentin se sa demokratët për mbylljen e qeverisë. Shumica e tyre thonë se nuk e mbështesin financimin e murit kufitar. Ndërkaq demokratët në dhomën e përfaqësuesve thonë se po përgatisin projekt ligje për financimin e buxheteve të secilës agjenci qeveritare veç e veç. Përparësi kryesore janë Departamenti i Thesarit dhe Agjencia e Mbledhjes së Taksave. Vazhdojmë me disa lajme të tjera. Në Sirinë, rajoni lindor Del Zur, i fundit nën kontrollin e Shtetit Islamik, të dielën dhe të hënën në mëngjes janë parë duke u larguar civil. Sipas aktivistëve, luftëtarët e forcave demokratike siriane, të udhëhequra nga kurdët dhe që kanë mbështetjen amerikane, rimorën të hënën kontrollin e rajoneve lindore që më parë mbaheshin nga grupi Shteti Islamik. Civilët që jetonin atje u çuan në një kamp të menaxhuar nga forca demokratike siriane. Grupi vëzhguesi sirian për të drejtat e njerëzit me selinë në Britani tha se ISIS tani kontrollon vetëm 2 fshatra brenda rajonit që ata kontrollojnë pranë kufirit irakian. Xhepi i fundit i ISIS-it në Sirinë lindore ndodhet përgjatë kufirit me Irakun dhe në brigjet lindore të lumit e Ufrat.
Koalicioni me udhëheqjen amerikane dhe aleatët e tyre lokal, Forcat Demokratike Siriane, filluan një ofensiv në shtator që synonte dëbimin e militantëve nga rajoni. Atje strehoheshin rreth 15 njerëz, në mesin e tyre luftëtar të ISIS-it dhe familjar të tyre. Që nga fillimi i luftimeve rreth 4 muaj më parë, nga ajo zonë janë larguar më tepër se 10.000 civil. Sot në Pekin filluan bisedimet mes përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara dhe Kinës që synojnë zgjidhjen e mosmarrëveshjeve për tarifa tregtare. Kjo çështje ka shkaktuar prej javësh turbullira në tregjet financiare të botës. Zyrtarët e tregtisë të dy vendeve shprehën optimizëm para fillimit të bisedimeve, por Pekini u ankua për shfaqjen sipas tij të destroyerit USS McCampbell pranë ishujve të debatueshëm të detit të Kinës Jugore. Zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme kineze tha se Kina është e shqetësuar nga ky fakt, por megjithatë, bisedimet filluan sipas planit. Shtetet e Bashkuara nuk komentuan lidhur me çështjen e anijes luftarake amerikane. Ndërsa Shtetet e Bashkuara dhe Kina negocojnë çështje tregtare që i kanë bërë të dyja palët të vendosin tarifa më të larta ndaj produkteve të njëri tjetrit, përfshirë sektorin e automobilëve, kompania Tesla hapi sot një fabrikë të re për prodhimin e makinave elektrike në Kinë. Kjo është fabrika e parë që hap kjo kompani jashtë Shteteve të Bashkuara. Në ceremoninë e inaugurimit, krahas me zyrtarët lokal në periferi të Shangajit, ishte i pranishëm dhe drejtori i kompanisë Elon Musk. Ai tha se synimi është që deri në ver të përfundojë ndërtimi i fabrikës dhe deri në fund të këtij viti të fillojë prodhimi i makinave. Tesla ka në plan të ndërtojë në Shangaj modelin 3 të makinës dhe tha se shpreson që fabrika e Shangajit të prodhojë 500.000 automjete në vit. Aktori i njohur amerikan Kevin Spacey u paraqit sot në një seancë gjyqësore në shtetin Massachusetts për të përgjigjur akuzave se në vitin 2016 kishte sulmuar seksualisht një adoleshent në një klub të qytetit Nantucket. Aktori, fituesi i çmimit Oscar, nuk i pranoi akuzat. Më shumë se një vit më parë, ish-folësja e një televizioni të Bostonit, Heather Urnrach, e akuzoi aktorin se kishte sulmuar seksualisht djalin e saj 18 vjeçar pasi e kishte dehur atë në klubin plot me njerëz ku i biri punonte si ndihmës. Avokati i aktorit, Alan Jackson, është përpjekur të gjejë të çara në akuzën e paraqitur, duke thënë se adoleshenti nuk e raportoi menjëherë ngjarjen. Nëse shpallet fajtor nga gjykata, Kevin Spacey, i njohur sidomos për rolin në serialin House of Cards, mund të përballet me 5 vjet burgim. Kjo është çështja e parë penale kundër aktorit 59 vjeçar, pas akuzave të tjera për sjellje të pahishme seksuale të ngritura ndaj tij në vitin 2017. Në Tiranë, studentët e universiteteve publike nuk ju kthyen sot auditorëve të tyre që i braktisën prej një muaji. Ata rifilluan protestat e tyre me kërkesa ekonomike dhe thonë që vendimet e fundit të qeverisë nuk i plotësojnë kërkesat. Në fund të dhjetorit, qeveria mori 11 vendime për të zbutur tarifat universitare dhe kushtet e vështira nëpër fakultete, por për studentët ato nuk ishin bindse. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Studentët e universiteteve publike rifilluan protestat sot me kërkesat e tyre akademike dhe ekonomike. Ata kërkojnë uljen e tarifave universitare, rritjen e buxhetit për arsimin dhe pjesëmarrje në institucionet vendimarrëse të universiteteve. Qeveria mori një seri vendimesh për studentët në mbledhjen e fundit të dhjetorit, por studentët pohojnë se ato nuk i plotësojnë kërkesat e tyre. Din me 8 kërkesat e plotësuara me ligje, me BKM të merrje dhe çoja atyre ministrave të ri, me ligje këtu në parlamenti, dhe t'i plotësosh sa më shpejt. Unë nuk jam nga ata të ri që pres tiki jashtë shtetit për krijuar jetën. Unë jam nga ata të ri që do qëndroj këtu dhe do ta bëj vendin tim. Dhe ftoj gjithë të rinj që nëse se bëjmë sot ne, vendin tonë nuk do ta bëj asnjë. Në mbledhjen e fundit, qeveria mori 11 vendime për studentët e rezultateve të larta dhe ata në nevojë që do të përfitojnë në arsim falas dhe bursa mujore. Për studentët e programeve me master me rezultate të larta, tarifa ulet në 50%.
Sipas vendimeve qeveritare, studentët me familje në ndihmë ekonomike të verbrit, paraplegjikët dhe tetraplegjikët financohen tani nga shteti 100% në tarifën e regjistrimit, po ashtu edhe studentët me nota të larta në çdo program studimi. Studentët e tjerë përfitojnë financime 50% të tarifës së regjistrimit, me kusht që gjatë studimeve të mbajnë një mesatare mbi 6 të notave të tyre. Tarifat e studimeve master do të paguhen 50% nga qeveria për studentët me nota të larta, ata nga familje me ndihmë ekonomike, të verbrit dhe paraplegjikët, fëmijët e jetim dhe ata të policëve të vrarë në detyrë. Vendimet e tjera parashikojnë përfitime të ndryshme në jetën konviktore dhe atë të auditorëve, transparencën buxhetore të universiteteve dhe atë akademike në lidhje me kualifikimet e pedagogëve. Nuk është ajo. Rinia shqiptare janë ta studentë që ndodhen këtu dhe që shumë prej tyre nuk kanë mundësi as të paguajnë tarifën. Kjo është rinia shqiptare. Nuk janë. Por studentët megjithatë i rifilluan protestat. Ata thonë se kërkesat e tyre kanë të bëjnë me të drejtat universale njerëzore për shkollim dhe jo me një sistem shpërblimesh për më të mirët, siç e sheh qeveria këtë çështje. Ndaj ata kërkojnë uljen e tarifave në mënyrë të njëtrajtshme për të gjithë studentët. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Po në Shqipëri, Këshilli i Lartë i Prokurorisë hapi sot garën për anëtarët e Prokurorisë Speciale SPAK. Kryetari i Këshillit Genti Ibrahimi renditi kushtet që duhet të plotësojnë kandidatët që duan të jenë pjesë e kësaj prokurorie. Çdo prokuror i Republikës së Shqipërisë që ka ushtruar funksionin për 10 vjet, që nuk ka masë disiplinore në fuqi, që jep pëlqimin për kontrollin periodik të llogarive bankare dhe telekomunikacioneve, që siguron po këtë pëlqim për familjarët e tij dhe që nuk është antar i Këshillit, është i lirë të kandidojë për pozicionet vakante në prokurorinë e posaçme. Kjo prokurori, së bashku me gjykatën speciale, do të ketë si objektiv luftën ndaj korrupsionit të zyrtarëve të lartë dhe ndaj krimit të organizuar. Ajo do të përbëhet nga 15 antar të Këshillit të Lartë Prokurorisë. Ky këshill vendosi sot të lërë një afat kohor 30 ditor për kandidatët që janë të interesuar për të qenë pjesë e prokurorisë speciale. Me ngritjen e saj dhe të gjykatës speciale hapet dhe rruga për krijimin e byros kombëtare të hetimit, e cila do të funksionojë sipas modelit të FBI-s amerikane. Në kishat dhe manastiret e Kosovës u kremtuan krishtlindjet ortodokse. Liturgjia kryesore është shërbyer në manastirin mesetar të Graçanicës afër Prishtinës. Udhëheqësit e Kosovës kanë përgëzuar besimtarët e komunitetit serb, duke bërë thirrje për ruajtjen e tolerancës etnike dhe fetare dhe për një punë të përbashkët të gjithë qytetarëve të Kosovës. Kremtimet po mbahen në tensionet e muajve të fundit në marrëdhëniet e brishta mes Prishtinës dhe Beogradit, sidomos pas vendimit të qeverisë së Kosovës për të vendosur tarifa prej 100% ndaj mallrave serbe. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Krishtlindjet ortodokse po kremtohen në kishat dhe manastiret e Kosovës, ndërsa besimtarët e komunitetit serb morën përgëzime të udhëheqësve më të lartë të Kosovës, të cilët bën thirrje për punë të përbashkët të gjithë qytetarëve për një të ardhme më të mirë. Në urimet të udhëheqësve të Kosovës shprehen dëshirat për paqe, harmoni dhe ruajtje të vlerave të humanizmit dhe solidaritetit. Kosova ishte pjesë edhe urimeve të udhëheqësve të institucioneve fetare dhe politike të Serbisë, të cilët u bën thirrje pjesëtarëve të komunitetit serb që të qëndrojnë në Kosovë. Kremtimet po zhvillohen në tensionet e muajve të fundit në marrëdhëniet edhe ashtu të brishta ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit, posaçërisht pas vendimit të qeverisë Kosovës për të vendosur tarifa prej 100% ndaj mallrave nga Serbia, si kundër përgjigje ndaj, siç është thënë, fushatës agresive të Beogradit ndaj shtetësisë së Kosovës. Bisedimet tashpërtash mbetën të pezulluara pasi që Beogradi ka kurzuar vazhdimin e tyre me heqjen e tarifave, por qeveria e Kosovës është shprehur e vendosur që kjo çështje të jetë pjesë e procesit të bisedimeve për një marrëveshje që do të siguronte njojën e Kosovës nga Serbia. Por presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka thënë në rrjetin Facebook se Kosova është gati të shqyrtojë heqjen e taksës për prodhimet serbe, nëse Kosovës i jepet një rrugë të qartë drejt arritjes së një marrëveshje përfundimtare paqësore me Serbinë. Ai bëri jehon deklaratës së tij për The Washington Post, ku ka kërkuar që Shtetet e Bashkuara të marrin një rol udhëheqës në bashkëndimin e përfshirjes ndërkombëtare për marrëveshjen paqësore finale që do të cilë njojën e Kosovës nga Serbia. Ndërgjegjja jonë na kërkon dhe është detyra jona historike që të bëjmë paqen të mundshme dhe të vërtetë, thuhet në shkrimin e presidentit Thaçi. Zyrtarët e qeverisë thanë në rrjetet sociale se tarifa nuk mund të hiqet nga presidenti dhe ajo nuk është vënë për të hequr pa përmbushur kushtet për një gjë të tillë.
Me gjithë tensionet, autoritetet në Kosovë thonë se janë të gatshme të vazhdojnë bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë dhe një ekip negociator i miratuar më 15 dhjetor në Parlamentin e Kosovës pa pajtimin e partive më të mëdha opozitare do të qëndrojë të martën në Bruksel për të takuar zyrtarët e lartë të Bashkimit Evropian. Për Zërin e Amerikës, Leonard Sheu, Prishtinë. Këshilltari i Sigurisë Kombëtare i Shteteve të Bashkuara John Bolton tha se trupat amerikane nuk do të rriqen nga Siria pa arritjen e një marrëveshje me Turqinë për të mos sulmuar kurdët në Sirinë Veriore. Deklarata e presidentit Trump më 19 dhjetor për një tërheqje të menjëhershme shkaktoi frikë mes kurdëve në Siri të mbështetur nga Shtetet e Bashkuara. Turqia ka njoftuar planet për sulmuar zonat e kontrolluara nga kurdët në Sirinë Veriore, duke pretenduar se kryengritësit e kësaj zone janë aleat të një grupi terrorist kurd. Zoti Bolton shkoi në Turqi në kërkim të një marrëveshjeje për kurdët që udhëhoqën një ofensiv të suksesshme të mbështetur nga Shtetet e Bashkuara kundër Shtetit Islamik në Siri. Plani për tërheqjen e 2000 trupave amerikane nga Siria ka ngritur shqetësimet se palët e tjera në konflikt mund të mbushin boshllëkun. Turqia ka njoftuar një ofensiv ndaj kurdëve dhe Rusia dyshohet se po planifikon të hyjë në zonën e pasur me naftë sapo amerikanët e largohen. Izraeli ka paralajmëruar për ndërhyrjen e Iranit, ka patur gjithashtu paralajmërime se Shteti Islamik mund të nisë një përpjekje për të rimarrë territorin që kishte humbur. Që atëherë presidenti Trump ka thënë se tërheqja do të marrë kohë. Ne po tërhiqemi nga Siria, do të tërheqim trupat tona, nuk kam thënë kurrë se po e bëjmë këtë shpejt, por ne po e shkatërrojmë ISIS-in. Presidenti Trump dërgoi këshilltarin e tij të sigurisë kombëtare në linjën e mesme për të diskutuar tërheqjen me aleatet rajonal, Turqinë dhe Izraelin. Në kufirin tuaj kemi problemin e konfliktit në Siri. Ne do të diskutojmë për vendimin e presidentit për të tërhequr, por për ta bërë këtë në një mënyrë që garanton se ISIS-i është në poshtur dhe nuk do të ketë aftësinë për të rikthyer dhe për të bërë kërcënim përsëri. Ne gjithashtu duam të sigurohemi që të mos kërcënohet mbrojtja e Izraelit dhe miqve tanë të tjerë në rajon që kanë luftuar me ne kundër ISIS-it dhe grupeve të tjera terroriste. Kurdët ishin në balë të ofensivës në terren kundër Shtetit Islamik në Irak dhe në Siri. Tërheqja e Shteteve të Bashkuara i bën ata të pambrojtur ndaj sulmeve nga forcat e qeverisë siriane dhe nga ushtria e Turqisë. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka rënë dakord të shtyjë, por jo të anulojë një ofensiv që ai thotë se ka për qëllim eliminimin e terroristëve nga Siria Veriore. Biseda telefonike me zotin Trump, kontaktet diplomatike, ato mes njësive të sigurisë dhe njoftimet e bëra nga amerikanët bën që ne të presim edhe për ca kohë, por kjo nuk do të jetë një periudhë pafund pritjeje. John Bolton tha se tërheqja e Shteteve të Bashkuara nuk do të ndodhë pa një marrëveshje me Turqinë për mos vrasjen e kurdëve. Ai gjithashtu bëri thirrje kurdëve të jenë të vendosur dhe të përmbahen nga kërkimi i një marrëveshjeje me qeverinë siriane, presidenti i së cilës Bashar al-Assad duket se po rifiton legitimitetin nga udhëheqësit e tjerë arab. Ndërsa teknologjia vazhdon të përparojë, ushtria amerikane po përdor mjete të reja për të trajnuar dhe përgatitur më mirë në fushën e betejës. Ta ndjekim. Para se të shkojnë në fushën e betejës, ushtarët amerikanë mund të përdorin realitetin interaktiv për të përgatitur për situata të rrezikshme në botën reale. Kjo po mësohet nga projekti One World Terrain. Qëllimi është të krijojmë një botë tridimensionale duke përdorur burime sa më të ndryshme të dhënash. Droni filmon imazhet dhe një kompjuter përpunon të dhënat për të krijuar modele 3D të një terreni të caktuar. Qëllimi është aftësimi një skuadroni ushtarak që me pak pajisje të shkojnë në terren dhe të mbledh të dhënat e duhura gjeografike dhe të tjera, dhe pastaj të dhënat e mbledhura të përpunohen nga kompjuteri në modele 3D, por të përdorur për trajnim dhe stërvitje. Batalionet e këmbësërisë së korpusit të marinës aktualisht po e përdorin teknologjinë 3D në mënyra të ndryshme për trajnim, si për planifikimin e rrugës, maskimin apo marrjen e vendimeve për vendosjen e sistemeve të armatimit.
Ka arsye pse një model 3D i terrenit është më mirë për trajnim se sa vetëm pamjet me video. Dallimi kryesor është perspektiva, pra përdoruesi përmes modelit 3D ka një perspektivë për terrenin që nuk e fiton vetëm me video. Video ofron vetëm pjesët e filmuara. Modeli 3D të ofron mundësinë për të lëvizur në të gjitha drejtimet apo për të afruar me pranë objekteve. Hulumtuesit po punojnë që të ofrojnë këtë teknologji edhe tek degë të tjera të ushtrisë. Ata shpresojnë se sa më mirë të veprojnë një individ në realitetin virtual, aq më të mëdha janë mundësitë e mbijetesës në botën reale. Qyteti i vogël i Etkajavikut në Alaskë ndodhet në pikën më veriore të Shteteve të Bashkuara. Aty ka shumë pak mundësi për argëtim dhe po kështu për vende pune. Shumë prej banorëve të zonës vazhdojnë ende të gjuajnë dhe peshkojnë, por këtu ka vend edhe për art. Ekziston një frymë bashkëpunuese në Etkajavik mes atyre që peshkojnë apo gjuajnë për të jetuar dhe atyre që bëjnë art. Nipat e mia në moshë për gjuajtur, ndërsa unë jam ulur këtu duke gëdhëndur. Ata më sjellin balena, pata, gjithçka që kapin. Është pjesë e respektit për të moshuarit, gjë që vërtet e bashkon komunitetin tonë. That really brings our community together, especially respect. Tradicionalisht, inupiatët apo banorët autokton të Alaskës përdorin të gjitha pjesët e balenës, sikurse skeletin e saj, për të krijuar objekte të bukura. Kjo është koka e balenas. Kjo një anije gjuetie, ndërsa këto fluska uji që dalin prej hundës balenës është ende e papërfunduar. Në një punisht e plot hapësirë në qendrën e trashëgimisë Unipiat, gdhënësit lustrojnë dhëm balene. Gdhëndin varka në miniatur, dekorojnë thika eskimeze të llojeve të ndryshme me doreza fildishi marrë nga lopa e detit. James Patkotaku dikur punonte në një kompani ndërtimi, sot është në pension dhe bën bizhuteri me fildish. Jam i specializuar për arinë polar dhe kuvajkat e borës. E konsideroj veten artist, më pëlqen kjo gjë. I consider myself an artist. Dhe ndërsa dëgjon muzikë rock, James Patkotaku krijon diçka unike, fal kombinimit të traditës së zonës dhe mjeshtërisë antike. Përvendasit kafshët e rralla janë pjesë e jetës së përditshme, ndonjëherë një pjesë e pakëndshme e saj. Çdo i moshuar ka një histori me to. Megjithatë shpesh, një takim me një ari përfundon keq për ariun. Për Roy Nageakun, gjuetia e arive polar është një traditë familjare. Një gjerdan me dhëmbët e ariut është një kujtesë e këtyre traditave. Roy Nageaku, sikurse çdo gjuetar tjetër i Nupiat, beson se një kafshë dorëzohet vetë një gjahtari. Gëzojmë këtë lidhje shpirtërore prej mënyrës se si jemi krijuar. Ndonjëherë kafshat e dinë atë që na nevojitet. Ata e dinë se kush jemi sikurse ne i njohim ato, ndaj dhe e trajtojmë njëri tjetrin me respekt. Nuk përpiqemi të shfarrosim, vetëm të marrim atë që na nevojitet për të ngrënë. Është qëllimi i bashkëtesës që askush nuk mund ta ndalë. Ata jetojnë së bashku, siç kanë bërë për mijëra vjet. Inupiatët dhe kafshët që u japin vendasve gjithçka që u duhet. Studiuesit po punojnë për të krijuar robot që mund të kryejnë shumë funksione dhe tani disa shkencëtar po përpiqen të ndërtojnë android ose robot që duken si njerëz. Por këta lloj robotësh i bëjnë disa njerëz të ndihen jo mirë. Kronika në vazhdim shpjegon këtë lloj ndjesie. Robotët kanë forma dhe përmasa të ndryshme. Disa janë interesant dhe i bëjnë njerëzit të buzëqeshin. Të tjerë ngjajnë aq shumë me njerëzit saqë u ngjallin disa vetëve, përfshirë studiuesve, ndjesi të pakëndshme. I know how they work, I know that they're just machines. E di se si funksionojnë, e di që janë vetëm makina, por diçka që duket si person, por nuk lëviz krejtësisht si njeri, të shkakton një ndjenjë turbullimi. Is disturbing. Kjo lloj ndjesie kur një robot duket si njeri, quhet lugina e së panatyrshmes. Profesori i shkencave kompjuterike dhe psikologjisë, Jonathan Gratch, thotë se ka shumë shpjegime për këtë dukuri. Një prej tyre është biologjik, kur njerëzit e kuptojnë instinktivisht kur diçka nuk shkon. In my research I study emotion and Unë studioj emocionet dhe se si i përdorim sinjalet emocionale për të lexuar mendjen e njëri tjetrit, dhe sipas mendimit tim një problem kyç është se kur përpiqesh të krijosh diçka shumë realiste,
pastaj fillon të lexosh me mendje gjithë atë informacion për atë që po përpiqet të imitojë dhe nuk është informacioni i duhur dhe komunikimi që merr është se diçka nuk është ashtu siç duhet të jetë me këtë lloj ndërveprimi. Një tjetër shpjegim është se një robot që duket shumë njerëzor kërcënon konceptin se çdo të thotë të jesh njeri. Fillimisht njerëzit shiheshin si entiteti i vetëm inteligjent dhe tani gjithnjë më shumë kemi mësuar se kafshët mund të bëjnë shumë gjëra që bëjnë njerëzit, të ndërtojnë vegla. Ne dimë se makineritë po bëhen inteligjente. Ne vazhdojmë të kapemi pas faktit që ne jemi emocional, por tani edhe këto makineri po bëhen emocionale, që mund të shihet si kërcënim. Pra në ç'po poziti vë kjo njerëzit? John Rebula po punon që një robot humanoid, Hermes, të ecë më shumë si njeri dhe të jetë më i koordinuar dhe i balansuar. Ai thotë se fytyra e robotit nuk është e nevojshme dhe është thjesht për kozmetik. Ne i shikojmë këto si makineri kërkimore që i çmontojmë dhe i montojmë dhe është shumë e lehtë për ne të lëmë një anën kozmetike. Hermes mund të quhet interesant, por po sikur të dukej më njerëzor. Nuk jam i sigurt nëse do të doja të isha në një laborator me një robot që duket si njeri dhe më ndjek me sy gjithkohës. Ne punojmë shpesh deri vonë natën në laborator. Edhe kështu siç është dhe ndonjëherë fillon i bërtet robotit, pse nuk po punon? Kështu që mua vet nuk më duhet që të bëhen gjërat edhe më të çuditshme. Njerëzit që krijojnë makineri që punojnë me njerëzit e mbajnë parasysh këtë ndjesi të pakëndshme kur krijojnë pamjen e robotëve. Pavarësisht nga problemet ekonomike të Turqisë që përfshin një rënje të madhe të monedhës, industria e saj e turizmit po lulëzon. Numri i turistëve që pushojnë në Turqi po rritet. Në korrik pati një rritje prej rreth 12% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit e kaluar. Një turist i tha Zërit Amerikës se udhëtimi për në Turqi ishte shumë i lehtë. Përdorimi i sistemit të transportit është shumë i lehtë, marrja e vizës është e lehtë, duke bërë të mundur hyrjen e turistëve dhe qëndrimin e tyre këtu. Njerëzit janë shumë miqësor këtu. Shoqata turke e agjencive të udhëtimit përshëndeti rritjen e vizitorëve duke thënë se Turqia është krenare që është një destinacion popullor pushimi. 21.6 milion turistë të huaj vizituan vendin tonë mes janarit dhe korrikut të këtij viti. Kjo është e rëndësishme sepse turistët perëndimor kanë vendosur të kthehen në Turqi, ka një rritje të konsiderueshme të numrit të turistëve evropian. Firuz Baklikaja shton se turizmi është një sektor ku Turqia vërtet mund të konkurrojë me pjesën tjetër të botës. Turqia është një paku e plot kur bëhet fjalë për plazhet, detin, natyrën, historinë dhe kulturën. Kështu që ne po shohim një rritje në turizëm që e meritojmë. Ndërsa rënja e vlerës së lirës turke mund të dëmtojë banorët vendas, vizitorët e huaj përfitojnë nga dobësimi i saj. Për amerikanët dhe kanadezët është më lirë, por jo për turqit. Mendoj se për ata kostoja po rritet, por për ne kjo është shumë mirë. Ndihemi befasuar që pushimet janë më të lira se sa pritej. Shpresoj që ekonomia atyre të rregullohet për popullin turk, por për ne, turistët, ky është një avantazh i madh. Rritja e turizmit po ndodh pavarësisht nga trazierat politike në vend, thon disa zyrtarë të turizmit. Arsyeja pse kemi më shumë turistë të huaj nuk është rënja e lirës. Turistët e huaj duan të kalojnë pushimet në një vend kaq të bukur me infrastrukturë të mrekullueshme. Turistët evropian kanë qëndruar larg Turqisë për shkak të trazierave politike gjatë 2 viteve të fundit, por ata e kanë kuptuar se nuk ka alternativë më të mirë. Hotelet dhe agjencitë e udhëtimit janë të kënaqura me rritjen e turizmit dhe parashikojnë se 2019 do të jetë një vit edhe më i mirë. Këto ishin materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Natën e mirë dhe mirupafshim.